Mungesa e mjekëve specialist mbetet një shqetësim serios për banorët në qytetin e Ersekës, si dhe fshatrat përreth. Prej vitesh kjo situatë vjen të jetë e pranishme në këtë institucion, ndërsa zgjidhja e vetme është mbajtja e mjekëve të dalë në pension. Sipas drejtoreshës së spitalit Fatime Malushi, prej vitesh mungojnë mjekët specialist si kardiolog, reumatolog, pediatër si dhe mjeku i urgjencës. Në shërbimin spitalor të kolonjës mungojnë mjekët specialist kardiolog, reumatolog, nefrolog, endokrinolog dhe specialitetet e tjera, por ato që janë domozdoshme, një kardiolog dhe një reumatolog ose endokrinolog, do të ishin të domozdoshëm, një pediatër do ishte domozdoshëm. Shërbimi nuk është lënë deri tashi, është mbuluar nga mjekët që kanë dalë në pension, kemi 4 mjekë që janë në pension dhe që mbulojnë shërbimin e kardiologjisë, laboratorët, patologjisë dhe një mjek të përgjithshëm që mbulon në qytetin e Leskovikut. Po si pas Manushit, pavarësisht shpalljes së vendeve vakante, deri tani nuk është plotësuar asnjë vend bosh, pasi mjekët nuk pranojnë për shkak edhe të largësisë së zonës. Na shafruan një kirurg, por nuk ram dakord që ai vinte të punonte në qytetin e Ersekës. Nuk pranovi mjeku sepse zona e largët e ftohtë dhe me probleme të tjera. Ndërkohë pacientët ku e marrin shërbimin? Pacientët fatmirësisht në spital jemi të pajisur me disa ambulanca, dhe së fundi mi kemi marrë dhe një ambulancë shumë të mirë nga Ministria e Shëndetësisë dhe i kemi mbuluar duke i dërguar në spitalin rajonar të Kosës.